Ky emision sponsorizohet nga Golden Eagle, Ozone Hair Clinic, Patos, Huki, Etno Cafe, Portofol, Mates, Qendra Adopsimit Shkenda Dubova. Golden Eagle, only eagles fly. Dhe ja tani, momenti i penaltive. Çfarë po bën aty portieri me telefon në dorë? Dhe godet aty, por me çfarë lehtësie e pret? Dhe çojmë tani, lejtari kryesor me penaltin vendimtare. Godet dhe... Luaj përfitore me patos. Ndashme aplikacion e ndashme album. Durata ki me fitu shumë. Fanela, dëgjuese, topa, telefona, tableta e iPhone. Në fund, kërejt jeni në loj për të reqen e shpëblimeve të mdha, si 7 PlayStation 5, 7 iPhone 14 dhe premin Fiat Hybrid. Patos, pato s'fon. Nuk ki nevoj më stresu. Nuk ki nevoj, asë në Turki me shko. Asë në Shkope, asë në Tiranë. Krejt doktorat Turqis vinë në Prishtinë. Oh, po, po. Oh. Atëherë Gjina, kom vendos, dhe për arë koftë. Pak për gjojë, Gjika. Atëherë Gjika, me lavru, e lavru i vetë. Mi mjëll i mjëll një ju, me kor i kor brizeri mas 6 muje. Rënja flokve nuk është më problem, pjellja flokve është artë. Ozone Hair Clinic. Po bëjmë që në mëngjesi. Son të iftuar bashkë me mu në emision, njani prej vokala ma të mirë edhe ma një që e kena në Prishtinë, Kosovën, në krejtë Shqiptari. Kudo që dëgjohet zoni ti trash edhe i shterë, që pëlqejet muj me thonë. Për të njëra të fojnë. Bojt fjallë për cikë, në është në cikë. Një duar të rëkitje për cikë. Për ndryshe, është iftuari im e gjithmonë është në shpinë e vetë. Ciga, pa dalim moshës, pëlqejet gjithmonë të gjdo i ri dhe ere. Ciga, po ashtu, vokalin e ka natural të trash, dhe nuk e trash, po i den vetë natyrshëm, edhe unë e kom knatësin që në basa vite kom prap një intervjist? Në bas një vjetë të gjysë, mi goti dy. Një vjetë të gjysë, dy. Dy vjetë i ka, bo? Dy, nështë e ka, bo. Edhe ku do që më kam pa, më kam pyt, ej, kusht ta ka thy tavolinën, që shta thej tavolinën, ja, rej është kjo. Rej, rej. Edhe e fort është me anë. Rej, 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 këmbo. Biga për tavolinën. Edhe u bat bo shumë virale, edhe më patën pyt për ty, ju këmë tregu që ciga aty ka ndodhë natyrshëm, për ndryshe përveç asaj. Vokali, zani, jo ti ka bo që me pa, tani e kam pa edhe veprimin. E fundit që e kena botë natyrshëm para 2 vjetë. Spontanisht. Ma shumë se 2 vjetë i ka.
Mu po mi ken shprejt, mu po mi ken shprejt. Po i kam ashtu se 2 vite, është knaci që të kam sonte bashkë me mu. Edhe sonte s'kena me thy tavolina. Jo, sonte kena me i bot spira bitat. Dhe i zbëllin. Sot pithejna bitat, sër. Bam, qysh ke ka lucik? Super, lo jam. Ma spori du më të përgzu për emisionin e ri, për sezonin e ri. E falemderit edhe që më keftu. Normal se kam një respekt veçantë për ty. Unë e kom ciklin prej 12 epizodat. Edhe gjithmonë çdo sezon i zgjedhi 12 që edhe vet i pëlqej, edhe vet i kum dëgju ko pas kohë, edhe vet i përcjelli gjatë karierës syne. Edhe në këtë sezon të fuqishme që e kam, je pjesë edhe ti cik që është knatësia dhe imja që të kam në emision edhe që ma plëcon këtë sezon prej 3 muajve të emisionit. Edhe është knatësia dhe sonte me padurimë në du me të fa edhe me të dëgju, sepse më ka marrë mali për muzikën tone, live se kom qef me t'ni. Live është mjolta. Mjarka, mi do atë rëkidje për cikën dhe ketë shok tonë. Qysh t'ka rjedhë këto muaj, vit, ka je gjinë, qa ke bo, pak pesh, pas kështu, po mdo këtë kjo ushtru? Nuk kom ushtru, po kom ushtru, po edhe s'kom ushtru. Qa më këshyr bre? Kush bre? Shka ma. Shka ma bre? Muzika ka rrjedh shumë mirë, po edhe pse kom punu pëse ka ditë kërkësh se ka posë shumë pauza. Që është e vërtejta ato u mirë me dëgjona pak tjera, jashta muzikës. Dhe pauzat parësishme, a që e zvetit, parësishme kam. Pauzat jënë të mira. Të mira. Unë e kohë pas kohë e kom zhjedh me pauzu me vetën. Po edhe jen... merë një energji tjetër, po, edhe merë një eksplorim tjetër, edhe delë me një vend tjetër, që për shembull unë vitin e kalum një mik pak në Tiranë, një mik larg juve. Për që ata së në vojnë. Prishtinë, edhe... Edhe kur gjo, një eksplorim, një pamje tjetër, një energji tjetër. është mirë normal, është mirë kur delë dikon shesene tjera, shesene mandryshe, njerës tjera. Në kam po edhe bajat bre, ftyrat e njajta. A de, ko je bre, e mire. Shka ban edhe. E bje, tjë. Ham dje qa po shrujur bre, qa po këqyr. Cik, si t'ka jetës muzika që 2 vite përveç këtyne pauza, pa i përshi? Këto 2 vjetë e fundit për ngujen konë matë mirët, sepse kena bo një depërtim. Unim konë muzika, po këptën edhe para 2 vjetë, po që 2 vjetë që punojna profesional, u konë dishka ma... Normal, diçka ma e re, ma e mirë, një energji me e furt, ma fresh. Për ata që se din, Ciga ka bo mixtape, album, edhe kur s'ka dal me videoklipe, edhe kur nështa nuk ka pas për kraje të artistat. Do me thonë, këtë qitë shumë kang, para se me të pa në videoklip. Kanë thonë, kushe që këtë zoj trash që vesh po qëtë mixtape, kushe që këtë s'pja shumë fëtyrën. Për fotografin e albumit, sa e di, po, e ke pas veç me një shal, puçkja është. Normal. Po, kena punu shumë vëlloj, edhe para se me orë të këtu 2 vjetë, kena punu që atë një home studio, kena me vlashkëm vëlloj, në këmë producent, Leon, që kena propo të, big up Leon. Mirë ka ecë. Bukur, super, akumë, nuk kam asë një veç që tu pauzat, që ta shë kena nëllë kësmet, edhe jemi në regullë. Cik kam pritë daljen të ndë në videoklipe, sepse një kohë ke bo vetëm kong pa videoklip. Po dojën të me kam prit, mujna me thonë shumë mirë. Okay. Sepse kanë njep support dhe artista shumë mlaj, nëmër, që unë se kom prit, apo këpëtën, direk shu se kom prit. Po vesh kur veshën aty mesoshet, respekte, dashnia prej fonë, sa pej dashamirëve të muzikës tem, se unë e bëjnë një muzikë pak ma të keqë, është e vërtet. Jo, ja, e bënë muzikën reale. Po, muzikën... Qëtë mirë e bënë bëllë. Muzikën reale, po... Po, hip hop. Kur për shembull njëri del ka njëra apo kupton edhe me non vetëm e bobe apo normal e cigën së në lëshën aty. Ah, okej. Okay. Për muzik... që ta bëllon pak ma të keqë apo kupton. Ti do me thonë si a u rekomandon që me dëgju me familje sepse ka... Jo, normal. Fjall, ka fjall banale, ka flitët veç për... Gjana reale që andodhen. Që andodhen jetën e përdeqme tek ne, kuptoni? Kur t'jena të konga dhe kur t'jena të teksti? Po. Sa ka rëndësi për ty teksti, edhe a ka më rëndësi për ty teksti, apo një spot i mirë, sepse kohëve të fundit jënë të fokusum industria botërore, mos flasim veç për neve se na jena të vogël, në kualitetin e videoklipit.
nëse nuk thu sen që qa dushën spot. Apo kuptën? Nëse nuk thu sen, nëse s'ka tekst, nuk ka as muzik. Am t'i qa febre? Apo kuptën? Baj vërtet është. Ti për ma mirë bëj ashtu në reklamë, apo kuptën, dikojna, diçka, se sa me qitë spot e mos me thonë kur gjë. Ai spoti do t'me konë, mas gjdo fjole do t'me konë spoti. Unë e për veti, si të njësi tekstin, pe shkryjnë jësë por, ja shë sputin. Imaginatën. Në imaginatën temë, brenda me e ja shë sputin, apo kuptën. E ta është e kryva në kongëve, të këshyri të jepi sputin që ati në brenda, është apë ma bëna qysh? Si avlenë. Jo, te bën sputin, ti e sputin. Tekstë jëtë është sputi. Në tekst tonë du të mu bazuaj për sput. Ma spori do me thonë vjen tekstë, si pas me e, tani vjen sputin, normal. Cinga! Brr! Si, je generatë e rejën e quj generatën tonë në qeni New School. E vërtet. Unë e për veti nuk jam i ri, po në tregu muzikur që shumë njojën, jam je New School, sepse ti ke bo muzikë prej vetë vjetë, nën vjetë. E cekum, gjithë qysh. Sa je energjik për me vazhdu edhe për me dalë në koncerte, në mbramje? Unë kom... Dhe qështë e kështë e pa vetën në performanca të tila? Sa je energjik? Jëm, kom energji të prume. Mm-hmm. Si pas me ja kom energji të prume, se kom një vokal ekstra brutal, apo kuptën? E vërtet. Dhe nuk është ajo, bile nuk është për nota, për klobe të në... Bile bëlle ka më në trash zonin, më si më ashti i kry në bure, po ti ma kalan. Më ashti në dhjën tjerë, në bunker më ka ashti mu. Po nuk jam unë për klub, direk shumë i më thonë që nuk jam për klub, ma shumë i jam për shemë në festival gjigant, apo kuptën. Muzika për klub, apo den, njerë shkon klub më knosh me pi, me muzikë qigës është të vërtet që nuk më me pi. Po festival me shku, turma këmu qmendë. Nuk... E vërtet, të reperat e Europian festivalet ma t'lutnë. Që shkojnë në për i bojnë ato turnet e veta në për vendet të ndryshme dhe shtetë ndryshme po për festival. A kështë, a të pëlqen ma shumë ty, apo e kështë preferu që ti me dalë me knu live nëse bëhet puna me shku në për mbramje, në për... Po, po, normal tash... A qenë me shku playback, a live që s'kam informacion. Isha të e bo sputin e gangbangit, apo uftën, okay. Projektit gangbang, edhe tash tu i njëzu spoti, apo kuptën, koturë, biga për koturën. Biga. Tu i njëzu spoti, në ne rëpovatësha me zo, apo kuptën, letim playback atje për klub, nuk po fulim, për në spot. Spotin të e bonit, në stop të rëpovatë kongën, dhe onë tënë ditën e lume, sa kina gjiru. Ti do performon. Unë të ja performon. Pse më rëthoj kjo po lue dhe shë, o vlo, thë isha nuk del original nëse, apo e dem. E kjera. Po normal. Nuk është ajo real, apo kupton, çasë real nuk është me cigën, nuk hot bëj me cigën. Ni biga për cigën sepse ciga realisht është njëri prej djemve që ka punuar me kushtet minimale të muzikës sonë edhe me çato pak mundësi që t'u kanë dhënë. E kum pop 600.000 klikime, kur gjë mos pasha bo, direkt pishpis, 600.000 klikime, super role. E një me atë kanë ofru me ble klikime, me të shkru nëjë kusht, me thonë, cigë, ajde këto afer, po të ashes në i klikim, sepse 2 milion, 3 milion nuk bo easy nuk për me marrë në tregun tonë. Asë në reper, në Kosovë, si do mos, në Kosovë që është muzika, më nuk o muzika sartë, po është politik e fleshtë. Do me dhënë asë në reper, s'ma mermenja që s'ka posë oferë për me ble klikime, po kupten, s'ko shonë, ca heqë. Pik. Sa qmimi për shemull, ndryshme. Po t'i dha falë, bë marketing, po t'a bëj këto. Qasko. Qfa rofet frizir, ka. Hej, na e ma bozi shumë. Bo ma mu një minival, ta një në ta qasht një mirije në atë, apo vëtën. Ja, t'lut në mos. Lujta, krejt. Qështë e ki analizu tregun në showbiz ton? Qështë e ki analizu tregun të përgjith shumë? Si cik, si reper? Qka... Shef, qka shef, qka doket? Nëse i kënën mosës, kime kop mosën. Bravo. Nëse bo muzik për qefi, kime bo muzik për qefi. Nëse je i vërtet, kime kon i shkelt. E vërtet. Unë jam i vërtet. Ti je vërtet, po ti je i vërtet. Për podcast. Po realisht ti je i respektuari. Amo gjithë, qysh revolucion me këthyt vërtetin ku është në vend vetë, cipër. Duhet. Duhet me kon i vërtet i vloj ama, po kupten. Po, nëse mos jo politik vazhdojmë.
Po s'ka lidhje. S'ka lidhje, këna me këthyti kur ka në. Votane meriton një kishë me qigen. Numërin 8. 23 kësha ma numërin. Ja, në 8 që nëlla, mu mos ma ljurë. Maje, vejnë rrune, ja? Por mu ke mirë, ja. Ja, 8 që black, unë këmë lidhë me 8 të tërë, jam i zi, 8 që black. Ka mujtë më më mpollë në për tekste, po. Për album tanin, kure bon, këna i s'ko ka një varë 8 që miliona të si numër. A kime bo albumin? Êshtë të rëzikë shumë, qa po thu? Album, a kime bo? Shka thabre? Ja, si di, ja, si që. I pit, janë lo, ku morë dhe i pit, shumë këm pit. Ej, për ata që se din, në albumin ten, ciga është i pëthumë? Po, me edhe sa e di, prej generatës së reve shty të kom të ftumin e albumit. Po ti din kush jam, din kush jam Lena, apo kuptoj. Kush e falënderit që ke pranu. Falënderit që më ke ftu, respekt edhe mirë. Bru, bru. Cilat janë raportet e tua me reperët dhe reperat në këtë klub të vogël që e kena të futbolit? Po më ra me sa dikun mire. Dyko rriku që ato me ndyrë. Se keku. Po së përrin list. Raportet me repera më përgjësi me krejt i kom të mira. Me krejt, me gjë. Ose s'fulli heq, ose i kom të mira. Po këpëtën. Ka për krasa e kum pa mozi. Po mozi ku gjësë shysh. Me getinjëm. Këta dy vin bashka. Po këpëtën ta s'mën me do kërkosh. Po këpëtën. Shumë, shumë. E kum pa që t'kan për kra. Edhe t'kan nejt. Më kam përkrollë në ekstrem shumë, krejt. Realisht Getinjo njëhet për përkrahje kur është shush. Një reper i mirë. Aj, do më thonë krejt, jo vesh muaj, kitë artisat e rinë, që atë është një tru, pak talent me po që përpunën, a që ko talent direkt Getinjo e ki, është si kompanije e supportit. Shumë, shumë mirë. Apo kuptën? Do më thonë raportet, o e ki mirë, ose ki mirë. Ose i ka mirë, ose s'ki në kontakt. Ose s'ki kontakti, se s'fol me asë njanin. Kështu është me kejt. Okej. Okay. Pse cig e kështë gjithë ti me i bo disë dikujtë caktun? Cila kështë me qenë arsyja jote? O, drejtë më thonë, muzikën se kësha përzija, po kuptën me këtu vesh nëse, po heq asë nëse asë. S'kështë e pas arsyje për me bo disë. Nuk i para bëllqaj disë, drejtë më thonë, kështu abdin se na... Te den paka shumë, abden që është jetojnë, ashtë është botë, kur të prejkë moral të skia, të qa me shku të mikrofoni, shkën të fjoka, dhe vazhdojmë, është me këtë si foka. Sa ma largë, sa ma largë. Sa ma largë, normal. Balet. Po normal. Qfar mnyre e ke të menagjume, sa do pak njohje që e ke pas cik? Qështë e ke menagju? Në thonë drejtë një menagjeri dëpt. Pse? Se... Për shembull nuk e ftoj dikon një dorë, ka diçka, po kupton. Jo, je ndërgjesh shumë. Jam shumë. Jo, me ftu në dorë është mirë, po je i turpshëm, më i më thon. Po, edhe i turpshëm jam, koja shumë. Koja shumë jam i turpshëm. Po jo për atë arsye, po s'di, unë po të kallëzoj drejt të burr, nuk i menaxhoj mirë shoqënin, suportin, sidomos që më kanë jap njerëz, edhe nuk jam për me kriju shoqëni tre. Ah, okay. Apo kupton, nuk jam për me kriju se bollkam shok. Po, da. Shoqër zotit kam shok. Sa të dush, edhe i kom se cëllin ma të furë se tjetërin. Që qërëza? E për që ata apet... I përshëndesim krejt shumë. I përshëndes krejt shumë. Jashtë e mrena. Amen një sholla, sa ma shpejnë diri. Amen një sholla. Po, kontrata me kompani serioze, pse nuk i, pse i kësë gjithë që mësë me pas në i kontrat, sa kom informacion me në i kompanit muzikore. A është arsyja e përqindjev, a është arsyja që nështë aska me konkorekt, a është arsyja sepse bohen loj dhe për i me dhe devizje. Jo, që të po të thëmë pu, nesër të thirëve del juve, po këpëtë. Mande e keq. Korreksia mas pori. Ja, mas dyti, mënohet më t'alheq muzikën, po këpëtën. Shumë, shumë. Muzikën e bëj unë, të e bën investimin. Jo, të e po investimin. Apo këpëtën. Po. Nëse se bën investimin e lunë recepcionistë. Ose nëse se më besën mu ti. Për që bëjone, për punën që bëjone, ti mos hajde mu më fruti mu kontrol të heqa, po kuptojnë? E vërtit. Ma mirë jenë, ma... Kjo, duhet mu dalu, menager, recepcionist. Po, normal, edhe, atë dite këna posë këtë... Po, këna folë edhe personalisht, po. Mun me lu recepcionistin, mun me koni mirë në recepcion, a ja, e ke po këtë p*** rinë recepcion. A mu menageri, është laf tjetër. Pes reperat, pes reperat, po? Mun me hi edhe repere, që i ki favorit. Po flasim... Për momentin, që ty të pëlqen. Po full për këtë botën, apo vesh për tonë? Për tonë, që pas kombinë qysh dush ti?
Elli Neli është i pari, kështu lloj më të drejt. Apo respect. Elli. Elli Neli është i pari. Okej. Okay. Don Juan është i dyti. Moziku është i treti. Getinja e numër 4. Elle. Am de fol, bre. Am de fol, bre. Și nu ne-a fost zuc, se. Bolion, și-a kvotur. Bolion, mi-a fătuin. Și te ne-a mai bugoroșe se dove, Gjuja, mă. Gjuja si t'a di. Gjuja si t'a di. Ok, kvotur. Hajde në bigat. Hajde në bigat për kvotur. Anët negative dhe anët pozitive që i ke marrë prej muzikës. Pozitive, hola, shumë pak. Veshim ka një vullnet shumë për me jetë për pora, po këptën. Pozitive, kisha mendu dashuria. Dashuria, pos. Po, pos. Pos me njerëzve, pos. Pos. E kom këtë gjuhën alo, lo jam të kom kalzu, do të me rejtë me ty, unë e një 3-4 vjetë, për më mësu vesh me full, po këptën. Jamër. Njejt jena. Se nuk muaj me ndru atje kur del shune me full të me gramatika atje kur del shune. Dëgjo, zakonisht mundohemi që... Por jeta nga sfidoj me shumë gjerat papritura dhe pastaj ne rjedhëm gjerat nga muzika. E tani kur del shatë... Pate? E bon, negative okay. Shumë. Sinkra. Negative, satush. Lodhje. Satush. Lodhje. Stres. Pun, jo ma boni mirë, jo s'ma boni mirë, jo ngoj mas atina, ngoj mas tina. Pasha zotin cik. Shumicën e sanëve i bëj vet. Kur t'nal në analizoj, realisht, ju mundu me boni falloj revolucioni për mes emisionit. Tash dikush ma ka dit, dikush s'ma ka dit, ajo ka pak rëndësi, sepse une kum bo rend par për në personale, e tani e kum bo edhe për... me ndihmu të tjerët, normal. Që ajo është natyrë. Normal. Po seriozisht, shumë djemë të ri, shumë vajza të reja, shumë të fështirë o vla, edhe me deportu, edhe kushtet, edhe videoklipet shtrejt, edhe bitat shtrejt, edhe nuk i ndihmojnë, edhe u bo një farë like klape, veç për interes, veç për nëse dënë me fitu prej teja, bukëtë nuk... Nuk ko dashni, shumë ben i vogël, edhe shumë urejtje, diqysh, kishëm pas për mundësi me s'po thëmë që unë e këmbo emisionin që është diçka shumë e mirë për kulturën, për muzikën, për showbizën, se që ka mund me bon kong, s'mun me bokto, që a mund me bokto, s'mun me bon kong, po me ngrenjë anë i tjetërin, po si der a dëtiga, si der a meritoni, si der a kë, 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 a vëllë dhe shumë u rejtë, shumë shumë për pare, vëllë, edhe kur gjë heqë, kanë me shku, kanë mu plak. Te, a ki qef me pona e kënë ma mirë se vetën? Natyrisht une nuk du me po na i kon ma mirë se vetën, po si vetën du me po. Ose du me po ta rritën, ose së është për mu qasëm dëmëton mu është po, normal po, ajo. Po, ma nalë që ti... Po... Ti më nësh me thonë qëta, veden, jena në kamera, ti më nësh me thonë, po jo. Po jo, bre cikë, se une po, jo, kum qitë njerëzën ma nalë se vetën. Po, e vërtetë. Edhe kum nejtë njerëzën bra pa ma shumë se vetës. Që realisht qashtot është. Po... Se që kjo është realitetet, din se cili. Po... po nuk i pengon kërkujt me ta dhonë ty një bashkëpunim. Jo, normal. Se mës me ta dhonë ty një bashkëpunim, për shembol, e përmende, po marrë shembol, muziko, ose getini, ose x personi. Po thëmë, ose pse, po marrë shembol, ose pse jo ty me ta bo një investim të vogël, një diçka caktume me qëtime dikën tjetër, sepse ka njoja, po kupton, sepse unë e di që ti se len keqë, dhe aji... Pa marë parasysh qka të ndihman t'i feedbackun kime pas pozitiv. Për që t'arsyje, po thëm, po mendoj se nështë ta... Jo, mendime është shumë i mirë dhe shumë i sakt, apo kupton, nëse kem rri vet, apo din, je on top. Nuk bjen pu është minimu dikoj nuk. Jo, bre, vla, se ti je on top, ketër vëmendjat e ty, dhe më thonë, ti po bjen halo manal, po hyp, jo po bjen, po hyp halo manal, se po të shuin njerëz që po mënu është, ju e tash për veti mu, që vet je plët, apo kupton, po. Nëse je vet plët. E s'ki me kon me do. Bravo. Me ndo, po këtën. Nuk. Unë mu për veti së nuk knoqë, apë edhe. Që kjo është arsia... E para jena dhe një vogil, e dyta me bo me lëshu bicikle në fërë. E jena shqiptor. Ta kupi... Jena shqiptor, ta kupi dere. Jena shqiptor, njerës full in note, jo burë, full in note, jo vlo. Kena suksese, hajde i shala. Ki sa dush talent, ki in note sa dush. A ka me mbjetu... A ka me mbjetu hip-hopi. Sepse... Hip-hopi gjithmon do qëndraj. Pa marë parasysha, i me vite ka qëndru. Gjep, po me konë një. A ka me mbjetu si fitim prurse, sepse
kohëve të fundit, shumë repera, s'po flasësh Kosovë, po në krejt botën, e ka ndru edhe po bëjnë Justin Bieber, apo kupton? A kam mbjetu gjenerata jote për me vazhdu me bo? Unë personalisht ko me vazhdu, po nuk kanë qore, apo kupton, pa e lu Justin Bieberin. Nuk kanë qore, se asa ta me qef nuk e bojnë, sigur. Po e vërti. Apo kupton, po i sholok fillën. Uraj. Uraj sa hip-hopi o kultur, e ajo është something you do for money, you know? You need people like me. You need people like me to ajena për me to survive the fucking hip hop, you know? A shkojna me hip hop? O, që to të prita. Se që to shpirtin ma kefra. Ti po mua betur. Si jam, bro. Veç vazhdoj. Ajë që edhone me t'kallë të drejten, më t'i s'pas na fol. Edhe më ka ka panika, s'pë di. Qa me bo, ka me shkua, që dhe m'pytje, pse këtë të ato. E jo, DJ Luke, bën. Luke Board in the house, DJ Luke, bën. Njoni bere pera më tren. Që kena në Prishtin. E bajt fjall për Qigën 038 Ruga E i popit Pruga Ruga hudlaj I lindun ne i rritun Prishtin. I gjatë po mendoj një 92 po mfajon. Dikon ka një 85. Kërë qiga hip hop artist. Vokali ti te për i trash. E vokali ti te për melankolik. E vokali ti rënd qëthës për dashamir dhe i popit. Kërë qiga i ftuarim në albumin tim. E kërë qiga që në për festivale shumë shpejt këni me pa. Jo vetëm Kosovë, po edhe më tej dikun ka Europa. Gjermania po i fajsës t'ik t'vo. E kjo është ciga i lindun për i pop. E kjo është ciga i trend ty. Hemingway Champion. Ciga Mytne. Let's go. Bruga hood life. Kilat vines barkuen, tani dilerat pënsuen. Voga keset prezent, sakt emotikuen. Eurot buen me cent, mit kur nuk dërzuen. Nëse jema pivnone, shukit as do t'i dorën. Në ndreje bëjen qështu mquat, s'kam nevoj për konsultim. Tek e fundit kush dërzohet, dijet që me musën rrin. Dur me jet po abuzohet, zemra një ven nuk i rrin. Mëni me lyju më ngupin, po këtu jeta es me krim. Korruksim, shteti po të ntal, parlamenti mal. Kjus në mësu tal, rruga ju t'kaval. Baby mësu nal, thot nuk je normal. Ato kejti hoj, jem si kanibal. Fjolla jem del një migrot, e këngujen si tete. Fjolla vret ma forë se pjumi, po ti as gazni nuk je. Dijes që unë kur e shkrepi, kopilla të puj me le. Se e shkrepi realitinit. Kejti din që ti nuk je, që shpo fol. Kejti din që t'noj me thejti me fol. Okay. Halo rrugve bom dhe gjithë të roll. Nëse prim të roll, 24 orë. Kejt e din që ti nuk je që shpo fol. Kejt e din që t'noj me dhe ti me fol. Halo rrugve bom dhe gjithë të roll. Nëse prim të roll, 24 orë. Kejt e din që ti nuk je që shpo fol. Kejt e din që t'noj me dhe ti me fol. Halo rrugve bom dhe gjithë të roll. Ah. E unë nështë të kotër shtot, shok me i kradu me shpot. Për e pera jam i spot, si me dol mal pasë bot. Zika kari e një nis, rruga jam më fërti got. Besëm smëni me biti, se i leni të këjt grot. Po ju dhem, normal që ju dhem, me qëllin me bëj. Që në kryt naj kësh, hep qët jeta shkoj. Dija hollin vetit përgjithsi nuk moj. Nëse në kibulli mësëm që të ndoj. Dela për shok moj, halu pushtën al pëngoj. Njëjtës i në fillim, si jena degna jena roj. Ka putin me krim, nona për ty thot pëkoj. Qatë për e kuptën, qatë për fulli këm pëshoj. Ajo vjen në mgin me sekt, thobën e kosi airbag. Të që tutët që po bi, po nuk tutët që po des. Baby ma mirëm që li, se me fejka me një mes. Për ta bicha wanna be, për të ditën kur ndes. Kejt e din që ti nuk je që shpo fol. Kejt e din që t'ne me dhe ti me fol. Halo rrugve bom dhe gjithë për roll. Nëse prim të roll, nës të katë roll. Kejt e din që nuk je që shpo fol. Kejt e din që t'ne me dhe ti me fol.
Halo rrugve bom dhe gjithë të rol, nësë të prind të rol, nësë të katë rol. Ciginjo! Panteri muzikës! Qka? Për qka po bërë fjallë, bërë fjallë për cigën? Me mu meritan një kichin, me pomje ka Prishtina. Okej. Drapa mit që dasha mirë. Edhe naj bukuror që të mshef që ato, ku nuk dhije. Bërë fjallë për... Rëndit... Ciginjo! Ejo, Nate Diaz! Pra, pra, pra! Floyd Mayweather! Pyta ma drejt! Para mira të pritë kërë për lahin dhit. Vogat e dera e kese të shit. Fresh nuk ka era sa kuka krosit. Shëpër s'ka tera mi bim porosit. Si delivera! Si delivera! Bona po eso ku në lasi dit. Dojo shëtera! Dojo shëtera! Gjoku i nxeti kam shilë se kam prit. Gjujna me rukna nuk gjujna për blot. Si nxerët heke ki gjoki uftot. Knena ka tere se din kushë shok. Kushë e i furqa di pike në dot. Rezik mi rezik për pak profit. Rruga ta mse qatë që nuk e dim. Shpritë dhe prit se vjen një dit. Zemra mer floket i gjumi benzin. Kikëm i kon, legend e gjon. Ju e një rana me filma e prol. Një në univers, sve që e rol. Ti ma një verën se role për mol. Që ki me po, po s'ki me po. Se ki ti lojna ma unë nëse lo. As për qito, as për ato. Nuk u ma kari ku pëtë je bëvo. Jeni me ngu pa kaldoni pe cili. Ju vizitojnë asit cili. Vetit jam moni për gudzoni dili. Kalibri këka në meli. Futja bë pa, edhe një pa. Shprozu të këfire e kuna të ka. Futja bë pa, edhe një pa. Galas flow, pa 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 pa. Galas flow, pa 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 pa. Galas flow, pa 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 pa. Galas, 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 galas. Pa, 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 pa. Hajde pa. Galas flow, pa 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 pa. Galas flow, pa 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 pa. Galas, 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 galas. Pa, pa. Kap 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 trollo. Brr po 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 po. Salute për tutte. Salute për tutte. A kena lo? Sto. Sto kena special për ty veç edhe sto. Ai përshëndesim. I përshëndesim. Falënderi premier meritonit. Dizer Luke Bon, Shekit Leos. Falënderi shumë cigës këtë shokëve ton. I përshëndesim kej shok që i kemi në qeli, shola, lirim sa ma shpejt. E përshëndesim prugën, e përshëndesim krejt kodën e trimav, e gjithmon, qofshet. Përshëndes edhe në ty, dhe ta okejt zemrën një maj mire, dhe dënë. Kërë ciga, talenti që doja dëgjoni zonin kudo. Ngonën kere, ngonën telefona, në iPad. Edhe naj VR ashtu kështu. Selam aleikum meritën. Aleikum selam. Bashkë jetën reale qasë një me knus gudzën. Për me shit bole nisha kejt i kibe sa. E vërtit. Berit i të cigan një ka një kejt i të stën. E thëm me plët dhe besim e thëm. Si që ju del zët qatë u fol që pishënën. Jeni veç artista të tërkushi për jetën. E sa për përgjigje pse me mua s'njës gudzën. Do po kënej për drug, s'ko për mu plagus. Shukfen që t'ju dy, se t'i shkon për mu fundus. Rruga shumë e god, duhet veti me vendus. Vapora shes drug, se që ti t'u rost t'ambur. Artista t'u u shot, tani t'u u ko për qofe. Për juve jën bob, vesh me mi ju ko për foqe. Gje nguve dreshin se du këthejve me meloqe. Indroni si kur kurga, tani viktim si padoshje. Vesh për me min qosje, jeni bëtë gjosa. Mirini për hal, kam i ju lill si ka një korsa. Sa ke dollun shirë, deri Krimi droga ta që nëllin koza nostra. Hekrim rrën të fjuka, vi ju shtimi këcys si floka. Nuk bëjet nërmale 100% la vida loka. Dikur në për korza bashkë të pi për overdoza. Ta që nuk pi droga shumë me vogën mdo këtë bota. Gjithi fokusum, në interes i korruptum. Po asë njerë më shik, qa ta kurs që mi pagun. Ju jeni dhipa fake edhe both t'i keni gum. Këmbo muzik o libe dhe gjithim konin gum. Po dëni me dit pse, talentin së në shumë. Ti qisu për fuqit e realitetin që ma shkru. Po dëni me dit pse,
Ti je ma ngup me hung bun. E për mu bo ma ngup, vjen me pare këtu pagun. Um shit një vilere, kilere, shmekera. Nuk po bën me full, ju bëj hurë gliptera. Jun ko gjatë do fokte, për ko gjatë do repera. Po kër po ju vite dera. Tak, tak, tak. Ako zot kjo shpi, kër jena në katër sy, qatër shoj bë në mafi. Qorba me nëzit për ta fmi wanna be. Vija osu si bus të si las më përbi. Jem njeri ma i zi, vetem një u kaldzën. Qiga vjen për rrugve alë rrugës për milion. I rritmenimi heka edhe këto e din të tën. Un ka kali tjeta ka shpërsot të meritën. Që të përfundën. Bravo. The realest motherfucking boy. Kurt Qiga. From street to the top. Prej rrugë drejt. Free from my hood boy in the prison. Check out motherfucker. Prej rrugë drejt mikrofon. E premi e meritonit, miro bafshim. Jepni për kraje, rini afer. Se nesër mas nesër bani një krenar. Tung e natin e mirë. Jo që mdani jo dua shumë, jo që së mdani. Lese. Jo që s'na dani mos në gani. Jo që s'na dani. Nese, pim, pim. Natin e mirë, let's go. Figa miq. Natin e mirë. Champion. Respektet e mija. Ciao, ciao. Check, pop. Ky emision sponsorizohet nga Golden Eagle, Ozone Hair Clinic, Patos, Huki, Etno Cafe, Portofol, Mates, Qendra Adopsimit Shkenda Dubova. Golden Eagle, only eagles fly. Dhe ja tani, momenti i penaltive. Çfar po bën aty portieri me telefon në dorë? Dhe godet aty, por me çfar lehtësie e pret? Dhe çojmë tani, lejtari kryesor me penaltin vendimtare. Godet dhe... Luaj përfitore me patos. Ndashme aplikacion e ndashme album. Durata kime fitu shumë. Fanela, dëgjuese, topa, telefona, tableta e iPhone. Në fund, kërejt jeni në loj për të reqen e shpëblimeve të mdha, si 7 PlayStation 5, 7 iPhone 14 dhe premin Fiat Hybrid. Patos, pato s'fon. Nuk i nevoj më stresu. Nuk i nevoj, asë në Turkim e shko. Asë në Shkopi, asë në Tiranë. Krej doktorat turqisë vinë në Prishtinë. Oh, pope! Oh. Atëherë qina, kom vendosë, dhe për nërë koftë. Pak për kënojë qika? Atëherë qika, me lavru, e lavru i vetë. Mi mjëll i mjëll një ju, me kor i kor vrizeri mas 6 muje. Rënja flokve nuk është më problem, pjellja flokve është artë. Ozone Hair Clinic.